Studentja dursake, Gjulia Kurti, ka fituar në një konkurs ndërkombëtar të zhvilluar në Gjermani, çmimin e dytë. Në këtë konkurs, ka pasur pjesëmarrje nga shumë vende të botës, ku janë përzjellur vetëm 26 projekte, nga të cilët pati 2 fitues. Studentja Kurti shpjegon se ka fituar çmimin e dytë me projektin teknologji pa përdorim Wi-Fi. Ky projekt është mjaft dobi prurës, pasi në momentin ku një person mbetet pa Wi-Fi, ai aplikon përdorimin e një programi nëpërmjet sistemit server të produktit të prodhuar për të realizuar lidhjen. Unë kam marrë pjesë në konkursin e IAN Mobilitithon në München, Gjermani. Kam fituar çmimin e dytë në këtë konkurs, si pjesëmarrëse, kryesisht pjesëmarrëse në industrisë e mobilitetit, pra transportit. Ne jam shumë e kënaqur për çmimin që kam fituar. Ky konkurs ka qëllim që të mbështesë çdo inovacion të teknologjisë së re për vitin 2021, duke përfshirë dhe teknologjinë që unë përfaqësoj si projekt, teknologjinë pa Wi-Fi ose ndryshe dhe pa internet. Tashmë ajo pret të përballet me prezantimin që do të bëjë me sponsor të mëdhenj gjerman dhe europian. Ky produkt do jetë i gatshëm të lançohet në mes të nëntorit në dashë Zoti dhe me shpresat që nga sponsorat të bashkohen para dhjetorit. Kurti është studentja e përgatitur dhe vajza që çdo prind do donte të kishte.